Salam aleikum, ut, disa kur po ngrien prej rukus po lidhen përsëri. A lejohet një gjë e tillë? Pa. Të dhënë që po ngritet prej rukus, e ki po do? Ta pa petë lidhë. Pa petë që po të nëzizde? Për çka a ka hadith? S'ka hadith. Hadith e ashtë i përgjithë shumë se pejgamberi Allahut kur ka qenë në kiam, a lidhë. E dietarë janë ndonë një grupë. Një grupë ka thonë, seherë për nga meri Allahu që ka qenë kiam alin, para rukus dhe pas rukus, për shkak se dhe pas rukus është kiam, është kiam, edhe hadith e plenë. Disa djetarë qërë, që unë e ende i takoj këtë mendimi, si u shekë Albonit dhe të qërë, që thojnë se mas rukus nuk lidhë. Pse? Thotë mu paskon që u dashke mu lidhë kishte ardhë argument. Po për të njësa s'ka argument, atëre ishë lënë durë si kur Allah t'i ka kriju. Që t'i ka kriju Allah? Te posh mi majt apo mi lidhë? Ka dhënë te posh. A ka problem mu lidhë? S'ka problem mu lidhë. Ban me dhe mi lidhë, ban edhe mos mi lidhë, pra cila anon zemra ma, kat anon që ta mojë, nuk ka problem.